dashi. Sot do të zbuloni një anë të rësisht tjetër të partnerit tuaj e cila do t'ju bëjë ta dëshironi atë akoma më tepër. Beqarët duhet lëvizin sa më shumë nëse duan ta gjejnë princin e tyre të kaltërt. Në planin financiar do keni shumë fat fal ndikimit të madh të Jupiterit. Demi. Ditë plot ngjyra ka për të qenë kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Beqarët do të kenë plot mundësi për takime, por duhet të jenë sa më të fshehtë. Financat në përgjithësi do të jenë të mira. Binjakët. Beqarët do të jenë të privilegjuarit e kësaj dite. Jeta në çift ka për t'ju ecur për mrekulli, kështu që nuk kam pse të shqetësohen për asgjë. Në planin financiar, shumë yje do bëhen bashkë dhe do ju ndihmojnë të zgjidhni të gjitha vështirësitë një nga një. Gaforia. Ditë shumë e kënaqshme ka për të qenë kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Beqarët duhet të shfrytëzojnë në maksimum lirinë që kanë për të dalë me persona të ndryshëm e për të njohur me ta. Financat do të vazhdojnë të mbeten të mira. Luani. Ditë e jashtëzakonshme do të jetë kjo e sotmja për të dashuruarit. Beqarët që janë në një pritje të ndjesive të forta duhet të bëjnë akoma më tepër durim. Në planin financiar do ju duhet më tepër për kujdesë dhe maturi. Virgjëresha. Ditë perfekte do të jetë kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Beqarët do dinë si ta joshin personin që do pëlqejnë dhe deri në fund të ditës do e kenë ndryshuar statusin. Në planin financiar do të jeni të detyruar të bëni kufizime. Peshorja. Ndjenjat ndaj partnerit do të jenë të forta sot, por do e keni pak të vështirë për të shprehur ato. Mendohuni e reflektoni për disa orë sepse do e gjeni mënyrën e duhur. Beqarët do ja kalojnë mirë edhe pse nuk do i gjejnë personin që do i përshtatet në çdo pikë. Buxheti nuk do të jetë në gjendjen më të mirë, kështu që mos bëni asnjë shpenzim të tepëruar. Akrepi. Ju të dashuruarit do të korni ato që keni mbjell kohët e fundit. Beqarët do jenë të vendosur të bëjnë ndryshime në jetën e tyre sentimentale dhe me pak këmbgulje do jetë dalin ban. Me shpenzimet mos u tregoni të nxituar sepse situata mund të përkeqësohet shpejt. Shigjetari. Ambienti në jetën tuaj në çift do të jetë shumë i mirë gjatë kësaj dite, kështu që mund të përfitoni për të folur hapur me partnerin tuaj dhe për gjëra që më parë nuk guxonit. Beqarët do fillojnë disa projekte të mëdha në punë dhe nuk do e kenë mendjen për të menduar për dashurinë. Britsjapi. Falëndikimit të madh të Venusit dhe Merkurit sot do e dashuroni me më shumë pasion atë që keni në krah. Beqarët nuk do ndjenë ende gati për të bërë ndryshime të statusit, edhe nëse mundësi do të jenë të mira. Buxheti nuk do të jetë i keq. Ujori. Ka rrezik që sot të fryjnë stuhi të fuqishme në jetën tuaj në çift. Beqarët duhet të jenë më realistë dhe nuk duhet të kërkojnë gjëra të pamundura sot. Në planin financiar gjithashtu ka rrezik të lindin probleme goxha serioze. Peshqit. Sot më në fund do të zgjoheni nga gjumi letargjik ju të dashuruarit dhe do i shihni gjërat me një sy tjetër. Beqarët nuk duhet të luajnë shumë me zjarrin sepse mund të digjen keq. Në planin financiar gjithçka do varet nga sjellja juaj.